shtjell të vogël të arbërisë. Prej 10 episodesh, njësi kohore të shekullit të 15 këto, një pasha turk ka përdorur të tëra armë dhe dredhit e kohës për të pështuar atë. Tashmë vjeshta ka ardhur. Kush mori reze, mori. Kush nuk mori, të mbulohet. Sidomos ata që kanë nxirr vetëm krahët si murator. Thuaj, të kam zgjedhur për grua. Edhe mos më qesh si idiot, i ke dhëmbët për i bret. Gjor, budall, jo, suj këtë tjetër. Por si konga e zogut verës që valzon të rinë prillit, por si homë një flat i erës që lëmon gjindë të trandafilit. Gjindë? Rri serios, mos ta fëdhisht atë ditë? Aq më kujtove atë ditë. Tani e kam mendjen atje. E, po sikur të thigjesh si atë ditë. Por e pse dëgjoj dy zëra? Një zë po dëgjoj, o idiot. Po ngele të rjetën duke mashtruar, bre. Mos haro, por si konga e zogut verës. Jo, jo, si jam vulgarun, ti përmend gjindë. E me, që ishtë i ri, që të i thush pra? Të dua, moj qene! Edhe unë. Po do ta mbyllim tani se edhe Zoti do bëj pak pushim nga shqetësimet tuaja. Edhe ai ka shpirt. Ka shpirtin e shenjtë. Po, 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 nuk do rrëfem. Halle ti qajtë ani pilosu. A të thashtë ri pak tu sa të pushoj rebeshi, si thua? He? Rebesh? Nuk do ri shumë, jo, nja dy ditë sa të pushoj shiu. Erdi! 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 Erdi fjeshta! Erdi fjeshta! Mbaroj lufta! Mbaroj lufta! Mbaroj lufta? Mbaroj! Po tani që të bëjmë? Që të bëjmë tani? Ne jam i mu! Ja, të vjelim rushin, ta shkelim e këmë, ta bëjmë verë. Po atë, turku nuk la burë tri me mustaqin në këmbi e rushin që... Ha? Se më kati jam lutur? Po ti për rushin je lutur? Po! Selim! Pasha, mendoj se mund të lëvizim kampin. Nuk mund të lëvizim do të pasha im, se këtë kamp e ka vizatuar vetë Saluxha Aga me pojtën zetë. E jo, Selim, mendoj duhet të lëvizim kampin. Maksimumi mund të drejtojmë se ata kap nga koka se vetëm kështu mërveshkët. O, Selim, duhet të lëvizim për gjithmonë, them. Për gjithmonë? Ta shporim për qenin? Duhet të gjem një kuris tjetër, pasha im. Ja, unë, për shembull, kam ca të pasme të kolme. Për kodrat, vjen një hartë me relieve. Selim, shingat filluan. Së shpeti lumi do përmbyt fushën. Do filloj ftohti. Do fillojnë bubullimat, Selim. Do se murem ka bajamet, po, Selim, do më ngri mjekra. Pasha im ta shkriun me dashuri, pasha im. Po jo, mor, Selim, se duhet t'ikum, t'lëvizim në Konstantinopoj, them! Jo, jo në Konstantinopoj, pasha im. Jo sa atje kam ishgruen që do të rimartohet me mua. Jo, pasha, mos ikim në shpi. Pingat mi janë bërë gjithë baltë. Do t'jap kënajsin frok të mi pastrosh ti. Është balta që t'pëlqen frok. Do doja shumë, më zotë, por nuk mundem sepse më duhet rri drejtë. Pse frok i smur? Jo. Qëfar? Rabisa më ka thonë që trimat e mbajnë trupin drejtë. Trimat, frok. Trimat po, por ti nuk je trim, frok. Falim derit, më zotë.
Nuk e di se si trimat. Mund ta mbajnë trupin ashtu. Është sikur ke një shpatë brenda në trup. Frok. Tani që the babicë. Jam menduar. Dua të t'jap përsëri shansin t'i jesh shërbëtor im. Le të na shohim babicën bashkë. Do të bëj këtë sakrificë për ty, Frok. Si thua? Frok. Si jo? Mua s'më thot njëri jo, Frok. Zoje, më sill dy kupa verë t'lutem. Jo. Vonë, se tani kam punë. Nuk mundem, im zot, sepse unë tani po i shërmbej im zot babicës. Nuk mundem të jem me të dy ju njëkohësisht. Nuk mund t'ju knaqej. Mirë, Frok. Do të bëj dhe një sakrificë tjetër për ty, Frok. Dorim bashkë, të tre. Kam frikë se jo, im zot, sepse ty nuk do të pëlqej ajo. Asajt i dhimsen fshatarët. Do t'i viroj ato. Do t'i ushqej mirë. Frok, do e duroj dhe këtë Frok. Më mirë joj, mësat. Frok, dua që t'jemi bashkë. Po, edhe unë dua, po jeta në ndau. Frok, Frok. Të të mbaj pas vetës, ku do. Frok! Të të mbaj edhe poshtë vetës. Jo, poshtë vetës, jo. Kur të mlodhen këmbët, Frok. Lam të mirë, mësot. Frok! Kështu ishte e shkruar, mësot. Frok! Gjetan, pse je i gëzuar? A, po vjen vjeshta? E ty të pëlqen vjeshta, Gjetan, e? Eh? Ja. Po qërë? Me që janë gjithë gëzum, thash po bëdo unë si i gëzum. Aha. Gjas me mqef. Me thonë drejten, mos mbi menas për turqit. A se hikën, a se erdo. Oh. Po më dhe një kupë verë, jam bregu. E, Fro kupin dhe gjithmon nga kupa ime. Gabim? Se? Mund njësin e i smunje? Ta pas ka njëtë. Qa për bëmë? Pjetore, unë jam ullur. Dhe po pia vetëm. Ora, do nuk se zdo? Nuk jam unë për atë punor, jo, por jo. Por je, mër je, po nuk po gjithat e robin që tot ta mom që duhet me bo. Unë për shumë, unë njof njonin, mjeshtri dashnis. Pa, pa, nuk ka dhe borqë. Ishte kjo që më ndodhi. Ta nuk kalam pa pushtuar ne. Të nuk të rëta ushtarë. Që vinë të vërdalë gjusëm lakurit që dhe dhe kështjeles. Edhe të shkojnë në krye qytet me sindrikantëve. Qërët ishë nga që mirë. Unë sa po hoqa, hoqa qafë e misiri. Pas pak, në të kisha e ju qafë edhe dy. Lere fare? Lere. Kërës dita më bashkë, mësë më bajë. Dhe ne që vim këtë këtë mbajë mesh pa prifte. Nësë më marrin vesh asë kënë baron kjo. S'kemi qëmë. Pa po ikën turqit, pëse të mos ikim kërë qytet ne? Aman, kësh rrje lutë gjergjen, i ka bezdia i këto vajtjet kalam, kala. Ka ngell fanatik që këtë bërë i shkollën Turqia. Sa po t'ikin Turqit, ne do shkojmë me njëherë në kryu qytet. Ikën Turqit! Ikën Turqit! O, falinderit, o, zë!
Thashmi që nuk është priftje dhe zotin asha. Çfarë, keni vendosur të ndajeni? Sikur ta dija, e kisha parandjej. Çfarë flet më? Ne vetëm teke mund të ndajmë. Nuk më lapilo, nda. Po ti mos e pyet, lëre vet. Kështu ai mund gjej një tjetër. Nëse e gjen me kësha fjalë. Kam frikë se ka bën ndonjë butallik. Ja, ikën dhe turqit, ai prap nuk gjendet. Po jo, Zoj. Ty mbase nuk do të tregonte, po mua më tregon, ne s'mbajmë sekrete. Se jemi si vllaje, se jemi të afërt. Kuptova. Herën e parë që humbi. Tholli turkun. Pritet çdo na sjell tani. Burra le të sjell ai, po mos na sjell ndonjë dhisë aman, nuk durohet. Pro kjo. Nëse nuk e ke mendje në mësim, malora vaj via. Bene. Allora, që ta impresionosh një femër, nuk duhet të ani kon le mani, me duar. Duhet të ash me pirun. I pirun? Dë betohem jo? Zoja, në asil dy pirun të lutem. Nuk jenë Venedikto. Ha, me duar, për qëfar ti ka bërë jo tëmë? Dio mio, kome siete ignoranti, frokjo! Që të impresionosh një femër duhet edukat. Edhe edukata të regohet më mirë nërë. Një krevat. Tanuccio, sej proprio un imbecile. Frokjo, ky është një pirun. Është pirun im personal. Mos e futë më, dëmë, më. Po unë me qëfar të ave, një të ave unë me duar. Jo, jo, mos e... O mio Dio. Imson, pse ne le ta kemi këtu? Se në salon e mbledhjeve është babica. Këto s'na një kërkush. Imson, Turan, këtë e ke nga Hani. Ka dy javë që ta kam mbushur pilo dhe e ka lënë vetë në rast se do të vinit. Faleminderit shumë. Se mos vije. Lula. Teodor. Po, jemi zotë më falë. Ti e din që ju morë për një qartje që na interesan dyve. Po, po, falë. Prifti. Vdiq! Jo, më vzhduk. A, mos. Ti doj që unë zëvënsoj priftin shumë mirë. A, jo, po se din që pëse kam problem gratë. Do me thonë, si e interesu më mdimu me futë më bërë kë frokën. Kë frokë, frokën? Frokën, frokën, frokën tim? Pse? A, e din që froku për shqetson zonje në madhe. Mos. Si mundet mu martu për shemë me mu? Ose lërë qof me ty? Kure bezdis froku, ha? Shumë mirë, ta fusim në burg. Jo, jo, aji nuk e meriton dashurin tonë. Po për ata pëm duhet mu urata, se s'po di që shme fut në burg. Të duhet urata për ta futur brënda? Po. Ku mërvesh urata për të futur brënda? Lek, te mendoj vetëm. Menoj e ti? E gjeta. I mësot, froku në futin brënda për sjelljet pahishme në publik. E ka zakone, dhitet vend e pa vend. A, zbon. Pse? Zbon se dhe kali e mbardoshi dhijet vend e pa vend. Mos. Ta ne menojnë që adin e kom bëhë këtë punë për mjë hinë hatër. Shumë mirë. E futim dhe bardoshin brënda. Frogun para, bardoshin nga prapa. Qysh kalin të ema? Po. E kujna me hypënë. Qysh me nejtë pa kali? Hajde pa femë rri. Po pa kali nuk rri kur. Po mirë e fusim brënda se mba në radhi. Dhi? Po. Frogun mba në radhi. Zonja Mara nuk e duron fare erë në dhis. Frogun, brënda. Bravo. Moj e men, a i ka me hangër prej dhisi. Prej dhisi, sigurisht. Ja, pafshim, mësot.
E, frok, frok. Një dukat bën. Ishte falas nga Pilo, e? E, po shërbimi nuk është falas. Ah, Lula. Lula. Dakord. Po e pi për shëndetin tënd. Këtë uthullën që pagova për verë. Mësom një stil tjetër papirun. Po ti një fshatare do t'impresionosh, idiot. Ty edhe një cfur këtë bën punë. Ndërsa frok jo, ka punë me një zojnë të madhe. Pra duhet edukat, duhet stil. Si e lam frok jo? Idiot. Jo idiot, idiot. Ajo fjala tjetër. Idiot, idiot. Jo, jo idiot. Ajo fjala tjetër. Bene? Bene. Bene. Bene idiot. Bene idiot, magari. Idiot. Bene. Pra bene. Bene është një fjalë në edukatë. Bene. Duhet ta përdorësh sa më shpesh që të të duan femrat. Bene. Bene. Frok. Je froku? Bene. Ha? Se nuk e njeh ti këtë që ky është froku. Jo, nuk e frok. Shumë pyetë fillim. A je froku ti frok? Po. Bene. O, me më më burë. Bene, po, o, po, mu përmë pretë zoja malë e ke pusi. Ty të pretë pusi ke burgull. Se që ka bërej? Ky i ka gjyët me shqelë më dhisë. Po, anadhia është të ajo që ma gjerë është një kurë të turë të tushve. Ore, jo të betojmë, ore, pysë një dhimë. Kësë një dhimë, mërë. Dhia ka folë, i ka tërgut gjitha. Ore, nuk e njohë farë, se... O, sa herë kena hongër shqelë me ne, pa të shiren tonë do njëherë. Asis ka imburë. Po, edhe kam shumë respekt për të që boni. Po, i ka gjyët dhisë edhe është i me gjyët gjergjit. Edhe dhia... A të zdo të qërë rëtë është i kush është dhia, kush është gjergjit. Rëtë për parë, po nuk e një farë, se... Hëtë për parë. Nuk e mërë njeri këto. Pse? Lula, o motër. Mua asë mikën njeri papaguar. Teodor, i mësot, bene. Frok, bene. Hej, hajt, hajt. Nuk e një farë. Teodore. Teodore, është e mërim. Teodore di merda. A, mjeda që gjallartë e mi në Shkodër, poet me fanë. Zoja babicë. Po ke po për e ti këto? A pas ke ble prasha? Po, i kam ble. A, sa më karan qef. A, shu të pëlqejnë, e? Va, va. E ke po për e të ti këto? Frokun. A, frok. Po, po po vonon shumë. Rënat e frokut me Zoja babic. Ta njëtë am koshku ishtu në grykt pusit. E smerë dhe kërë koshku plaka i to. Vjeket, Zoj, po gjithar bria me rajt frokun nuk rënë. A im base shumë i shëndosh nuk është. Po rranën nuk e ka. Ej, për sy të balit, moj ke s'ka ku me shku si me kënë zëksoret. Unë zdi që i ke pëlqyti ati. Froku? Po ti ku kanë bez burat, sa të marizoja babic. Ata janë ba ma zi se gratë për re. A dhe ishte një se po të me të menja. Rof, për qa ku ma e për? Po ti rrahe sa të mund është frokun që t'ka rajt me te. Me ra frokun a kë fiksi froku. Që e fjok të froku t'i ka. Ashtë të dhe. Trupi frokut. Bene? Ti jaj me meci që nuk flet farë, e? Eh? Halli malt kara. Si kjur zotit, unë gjeda njoni me bo mua betse, edhe nuk shtyjet këshu. Nuk i durej do të farë këto, kërmilat. Ishte pilo i! Po nuk është kjo mënyra e dur për të bërë për vete një vajzë. Duhet jemi më gjentil.
Bene. Atëherë, si fillim vajza kalon, afrohet tek pusi dhe mbush ujë. Dopo, il catundario, pra djali fshatar, afrohet dhe ndihmon vajzën me shtamat. Bene. Shiko, se po m'futo dhe mua në burg si frokun. Dije se nga ty e kam. Erdi. Oh, bella. Oh, po kjo vajzë që nga një bukurie rrallë. Nuk e shanse. Ky djalë është shumë katundario për këtë vajzë. Kush the? Froku. Unë po largohem me zotë se ke. Teodor, arre. Gjergji ka thonë bashkimi po fuqi. Aha, fuqi. Erdha me fol me atë që e ka futë në burg, një trim, frokun. Frokun? Po, frokun. Porkun. Froku, une nuk e njënaj trim e emnin në frok. S'kam t'gjuar do njerë, nuk e di, si. Unë desha me pytë pse ka në shtim burg, qka ka baj? Po, adi qysh, po këshilomi me uratën, ajo është maj meqëm, maj ledzushëm, edhe... Bravo, po ne këshilomi me uratën, edhe uratën e hajp një zgjidhje për çështjen, sepse në arbëri nuk ka arrestohet njëri, fesh se po u kap me presh, në dorë! Unë po hiki se kam një punë për... Po vedhe one? Jo, është qështje kështjellës që dorë. Unë jo komandant kështjellë dhe hajde. Komandant për para. Pile vogë. Kush është frogu? Unë. Gjetan, aja hoqe prangat për durve? Ku kemi prangane? A, i hoqe ato me meci nga durve? Bene, ma. Duhet që është budal. Kujto se flet me ate, me meci, në Remenia. Bene. Bene. Qysh? Bene. Bene. Bene? O ti, Fredi, a ke goditini dhi? Bene, ma. Një sekund, një sekund. Frok. A më zval dhia të provokoj ty e para? Vene, pra, vene. Frok. Frok. Frok, jo. Mos doshta dhia të ka para lajmëruar, do më thënë të ka para blegruar para së të godisje. Bene. Në regull është. Kjo është krim me paramendim. Po, po. Ka për nëzirë jashtë, me njerë që? Do të ljashtë? Me si jashtë. Krim me paramendim? Po. Dhe si pas kanunit tonë e thotë qartë, a i duhet dënohet. Si mas kanunit ton, si mas kanunit Venedikut, edhe si mas kanunit t'jashtëm e t'brendshëm. A vetëm kanunit Turkut e t'zirë në pafajshëm? Im zotë, Froku, përveç që është i bukur, është edhe trim. Asa i bukur është Froku. Me trim nuk jam d'akord, por i bukur është. Po kujti plasja? Po kujti plasja i d'akordja nuk je. Ash Froku është trim, i duhet Gjergjit, i duhet Arbriz, edhe pik marë... Maroj. Shumë mirë ko. Kërë puna për Gjergjit nuk kryu kjo punë. Po si u kryu, nëse kur thamë që... Teodor. Po. Me rastin e slirimin nga Turqit, unë, vërdet Gjergjit, ka marë vendim që gjysmën e të burgosërnve këtu në kështil, mi liru. Bzzt. Gjitha një pilot tjetër, fiksia që kishe. Hmm? Po ti nuk e shef që janë ndryshe fare? Ore, këto janë fiksën. Po që këtë duket që në karakter që nuk janë njësoj. Po shive më kanë karakter komplet ndryshe. Shive këtë duket që në ftyrë që nuk është mashtrus. Nuk është kjo pilo, jo.
Shë, se zurë gjumë. Duke si qinë një vëngë. Hej, haj. Pushore, se po flenë gjumë. Gjysma, dalë jashtë. Sa është gjysma? Kush është gjysma këtu? Ale, dje. Mehmet, dje. Po, unë kur të dalë? Ti delë, kur të vinë e t'ikën prap turqit. Leqë, po e patë me nge, po e perrojë mba mene, vrida, një? Po, pse, do hikin turqit, eh? Oh, a dojnë kufi, po nuk pati radhë. E, po vakit shof jasht, e di veti. Gjitha punët, unë do i bëje? Trëmbe, të thashë nuk kam betur asë një qenë në këmbë, se na ngritë edhe mëndje në kotë. Jusuf, të zdo këtu, këthe unë burgë. Motorizoj. Ku është vla Pilo? Ska që të duhet ty ku është Pilo, edhe e mos më thuaj motor mua. Po unë jam Cufja, Jusufi. Cuf, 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 Nuk është se të shfrytëzuam. Po si iku ushtria? Po unë ku të mbytem? Ku të duash? Tani je emigrant. Ik edhe ktheu në rrethimin tjetër. Zoje? Pse s'po mbani këtu? Si sa bukur që është. Ha? Jusuf. Ti për të larë nuk di. Për të gatuar jo, jo. Pse të të mbajmë? Ha? E mbajmë, e mbajmë. Tani që iku dhe Pilo? Ka ca punë që bënte Pilo dhe kanë ngelur varur. Jo, jemi hanë patriotës. Po edhe unë, patriot jam. O? Pa bëjë njëra të si ata, o sa mirë me qenë... Qenë hamësorë, oe! Oe! O së të e kërë! Utë! Jemi. Ushtari? Ushtari? Do, më dimosh pak? Këtë këta? Më dimosh pak? Hajde, hajde. Kape pak të. Ha? Mere. Se deri mirë që këti. Hajde. Do të qëmë dhe në kruj qytet. Vjetë. Dhe tani si që lam ti, thuaj ato që duhet, më ndirë dhuratën, mirë? Bene, bene. Oh, signor Micheliano. Ma come sei bella oggi. Ciao, signor Micheliano. Signor Micheliano, në që se kini arë për që ti janë e vajzash. Vjen keqë për në janë baruar, por do t'i qefim për sëri. Jo. Sot nuk kam ardhur për pazar, sot... Kam ardhur të kërkoj dorën e mbesës suaj për nusë. Ashtu? Gracie, gracie. Do me thëmë për mua? Për ty, për ty, sigurisht. Por për të mirën tënde, sot kam ardhur të kërkoj dorën e mbesës suaj për nusë për mua. Jo, për mua, se unë kam si dhe vathë e nënës.
Kurse un kam sjell dukat. D'akord, zoti Micheliano. D'akord, jam. Urdroni, urdroni, Brenda. Tanush? Jo. Tanush, po su mërzit se do të rregulloj edhe ti. Urdroni, urdroni, Brenda, urdroni. Val ku, Allah, Muselim, që e humba më sire. Kam frikë se padishah unë nuk do t'a fal kur, që nuk e more kalan, pasha im. Sa po erdi këj fermat me sultan. Kalan, shto këtë njeri, shto këtë për kukën time. Iku, pasha, kalaja. Tani jemi në kufit e peradonis. Jo, Selim, nuk iku. Iku, iku. Do këthejemi, Selim. Do këthejemi, Selim. Do e rëthojmë atë kalanë dimër, do e rëthojmë. Edhe o do marat kalatë më avkuar. Olet në haj, dimërit padheve. Eja ushtrin, mrapsht, Selim, mrapsht! Ha! Unë vdes të kthehem mrapsht!